Në kry të prekurit me koronavirus po shtohen dita ditës, rastet e reja po rriten frikshëm. Vetëm këtë të hënë rezultuan 8 infektuar, nëse deri dje burimi infeksioni ishte një fasoneri. Rastet e fundit nuk dihen se nga e kanë marrë virusin. Drejtoresha e spitalit të Krujës, Ylka Cukalaj, në një intervist për ABC News është shprehur se infeksioni është përhapur nga pakujdesia e treguar nga qytetarët. Rastet e shtuara njerëzit duhet të jenë të kujdesshëm dhe që duhet të zbatojnë rregullore. Duhet të zbatojnë karantinën ato që janë për të karantinuar dhe personat vetë duhet të zbatojnë rregullore. Duhet të mbajnë maska, të dezinfektojnë duar, të ajnë duar, kaq. Po pse u shtuan? Rastet janë të çfaqura. Pse u shtuan? Sepse ndoshta menduan që u larguan dhe s'kan zbatojnë rregullore njerëzit vetë, kaq. Më të ekspozuarit janë të moshuarit. Ruajmë veten tonë, mos vdesim, se jemi plek të vjetër me kënd smundje. Ky çift thon se jetojnë me frikë. Kemi ngelur brenda. Jo, ka rritje të numrit të infektuarit në Krujë këto ditë e fundit. Përse? Si mendoni juve? Vetëm nga këpucaria. Nuk vën maska, edhe rrinë grunë, dhe rrëpka përkava fenet. Që është e gjithë? Qarkullonë më, shef veti, si janë. Në përmure t'i ke, asë qiko. Kretë në përmure në për klube. Kush do të marrë masa për barandalimin? Kush do të marrë masa kjeveria, po kjo bashkia këtu, të dali bashkia, të shkojë në për klube. Ky shqetësim ngrihet edhe nga zyra e konsumatorit në Kruj. Në farë mendime është përdoruar kjo liri, sepse kjo liri po të shofësh sot djalë lokalet janë të mbusha me njërës, duke mos shrujtur distancën, duke mos pasur higjenën e tyre, pra është një problemi që njërësit janë shurë vetë vetë ju. Kjo liri e të pruar dhe kjo mos zbatim protokolli, është një problemi që në përbaz bjarë mikut pa dukshëm, që po reziko jo thjesht qytetarët e Krujës, por gjithë rrethën e Krujës për ditë. Numri totali të infektuarve në Krujë është 68 dhe është bashkia e tretë në vend më e prekur pas Tiranës. Thank you.